është gati Shqipëria për ta vënë në zbatim këtë hartë gjyqësore? Po unë vlerësoj pikë së pari ka domosdoshmëri për hartën gjyqësore. Nevoja sot është ekstreme për shkak të reformës që po zbatohet në drejtësi. Proceset vettingut, kemi një numër gjithmonë më të pak të magistratëve në disa nga gjykatat e prokurorisë kryesore, tek prokuroria problemi është impreh në shumë prej tyre tashmë. Ndaj harta është domosdoshmëri është një le të themi instrumenti i dukur për të pritur deri në plotësimin e sistemit të magistratë. Ndaj kjo është vetëm një zgjidhje. Së dyti për sa i përket infrastrukturës, u mendoj se ka opsione për zgjidhje, mendoj që mund të përballohet në fazën aktuale me përdorimin e godinave të cilat mund të jenë të disponueshme. Patjetër që ne për këtë do të bashkëveprojmë qoftë me Këshillin Gjyqësor, qoftë me Ministrin e Drejtësisë për përcaktimin e atij rrugtimi që do të duhet deri në zbatimin e planit. Megjithatë unë besoj se do të kemi mbështetjen e plotë që do të sigurohen nevojat e prokurorisë, të paktën për fazën kalimtare, derisa në një le të themi plan më fatgjat të vlerësojmë edhe nevojat për ndërtimin e le të themi godinave të reja, nëse të ketë nevojë, qoftë përbashkëta mes prokurorisë gjykatës apo edhe vetëm prokurorisë. Megjithatë këto janë çështje të cilat ngelen për të zgjidhur. Ajo çfarë është e nevojshme është në planin e afatshkurtër, nevojat imediate mendoj se mund të realizohen dhe prokurori do të kenë infrastrukturën e nevojshme për të ushtruar funksionet e tyre. Javët e fundit ka patur disa vrasje të që dyshohet se i përkasin krimit të organizuar. A keni ju një mesazh për prokurorët në vend? Kujtoj këtu faktin se pak kohë më parë ju dhatë mesazhe shumë të forta se takon disa ngjarjeve kriminale në Elbasan, të cilat duke se gjetën vend. Sa i takon këtyre ngjarjeve të fundit? Po prokurorët kanë pasur gjithmonë mbështetjen për të vepruar në përputhje me ligjin, kanë pasur mbështetjen e gjitha strukturave, jo vetëm të prokurorisë përgjithshme, por edhe strukturave të policisë shtetit. Unë besoj që me gjithë vështirësitë që ne sot kemi për sa i përket përballimit ngarkesës, mesazhi që është dhënë prokurorive është të vlerësojmë maksimalisht ngjarjet e rënda, ngjarjet të cilat kërkojnë një angazhim të niveli tjetër prej tyre. Patjetër këtu në të gjitha rastet që do hetohen çështjet ngjarjet e rënda, ka nevojë edhe për një bashkëveprim edhe me prokurorinë e posaçme për të vlerësuar elementët e krimit organizuar në kryerjen e këtyre ngjarjeve. Unë siguroj që prokuroria, edhe pse situata është e tillë në kuptimin e asaj që ne kemi folur problemet për shkak të mungesave, vazhdon të kryej plotësisht funksionet e veta kushtetuese dhe ligjore. Faleminderit.